Në shirin mes grupit të Noizit ndaj Medi Senit thuhet se ka qenë përfshirë dhe reperi Stresi. Për këtë të fundit Medi deklaroi se e ka prerë në bes. Në postimin e tij të fundit në Instagram ai tha: "E vërteta që më kanë prerë në bes. Ja biseda shikojeni vet. Isha vetë dytë kurse ata mbi 8 veta të përgatitur me armë." Deklaratës së Medit i reagoi dhe Stresi: "Ju kanë prerë në bes, unë juve apo ju mua. Ju kanë mbajtur në shtëpi të gjithëve dhe keni viti që na shani familjet në mënyrë më të shpifur për fam TikToku, që vetëm një burr nuk shan ashtu. Atëherë më keni prerë ju mua, jo unë juve. Ne kemi parë ngjarën, por asun asaj nuk të ka preku me dorë dhe këtë e keni vërtetuar. Nipat janë rritur, nuk duruan, eskaloi situata, sepse ju keni sharë gjithë Kosovën e Shqipërinë. Dhe mos doni me ju prit me duar tërkitje, shërim të shpejt, mos e merrni me stres. Unë do bëj çdo lloj me arrit ai që më preku familjen. Shli dhe ka besa këtu, idiota." Mirë po, sot Stresi ka ndarë një video përmblese, ku të regohet dhe dhuna ushtruarin dhe Medi Senit e shoqëruar me një mesazh. Aty të regohen disa sekuenca nga sherët e më parshme që ka ndodhur mes grupeve, si dhe në fund shfaqet fotoja e Klevios, ku shkruhet coming soon, si për të paralajmëruar se ai do të jetë shënjesa e radhës. "Lutnu Zotit, më ju fal, ai është më i mëshirshëm, ju fal. Unë nuk fal kur më preket familja, unë si jam i mëshirshëm kur më preket familja. Bad Boys for Life," shkruan Stresi.